Gazeta Gjermane Die Welt i ka dedikuar një reportazh rivjerës joniane shqiptare duke ftuar të gjithë turistët të vizitojnë Shqipërinë turistike, një ndër destinacionet ende të pazbuluara plotësisht në mesdhe. E përditshmja gjermane sugjeron turistët që të vizitojnë Shqipërinë ku mund të gjenden ende vendet paprekura. Reportazhi nis me Vlorën, qytetin që ka pasur ndryshime dhe që po shton ndërtime dhe godinat, ndërsa pamja më e bukur dhe mbreslënse e përshkruar në artikull është Maja e Llogaras. Nga kjo pike lart malore mund të shikoni plazhe dhe gjire, qytetza të vogla me ullin, kisha ortodokse prej guri dhe në horizont dallohet ishulli grek i Korfuzit. Përballë keni jugun, bregdetin e virgjër dhe të mrekullueshëm, shkruan gazeta. Për Lukovën, gazetari Von Njong Dausher shkruan se në bregdet ka shumë pak varka dhe nuk ka ankorim. Shtëpit e vetmuara janë të kapura në kodër, ndërsa disa familje flasin greqisht. Dërmiu nga gazetar gjerman përshkruhet si një vend ku betoni për shtëpit, apartamentet dhe shërbimet si bare, restorante dhe hotele kanë zënë vendin e gurve të vjetër. Himara është një qendër turistike ku mund të shijosh freskinë dhe mbrëmjet e buzëdetit. Gazeta gjermane thotë se në Shqipëri mund të bësh turizëm të qëndrueshëm dhe një vjeçar. Riviera Jugut është mbreslënse, ka shumë pushues, por asnjëherë mbi popullim. Ndërsa për investimet në turizëm, në artikull thuhet se qeveria shqiptare po e shek të sektor si burim kryesor të ardhurave, duke u fokusuar tek nxitja e investimeve të huaja.